Titujt kryesor të gazetave e mërkur 14 tetor 2015, Gazeta Panorama. Tenderi i Aluiznit, legalizimet matjet e shtëpive i bën privati. Aluizni u kalon kompanive private procesin e matjes e shtëpive të ndërtuara pa leje, kur s'ka deklaruar do të përjashtohet. Nishani përgjigjet Braus për ballistin, fotot e kombëtares me vajzat VIP në fest. Detajet e festës e shfrenuar të lojtarve kuqezi në pub deri në mëngjes, presidenti Amnisti jep kuvendi. I penduari në paguan 300.000 euro për të vrarë krye bashkjake, biznesmeni karburanteve humbi tenderin për ositi ekzekutimin. Ish kryeministri Berisha nuk flirtoj me metën, ai s'ka kërkuar pakte të reja. Me karta krediti pranga italianit, voli 1 miliard lek në Tiran. Svit Nishanit, Bushati kthe në Tiran ambasadorin në OSBE i pret rogën. Leksioni politiki dhe Biazit, dalimi ndërmjet Isa Mustafës dhe Esat Pashës. Shkomtarja e Kosovës, takimi me Strauss, kërkoj lirimin e klerikve. Gazeta Shekulli. Prona 15 dit për 8500 dosje, afati për shqyrtimin e dokumenteve të pronarve skadon më 30 tetor pas një shtyrje prej 6 muajsh. Për ballankesave në Strasburg, barra për shtetin shqiptar mund të rritet. Intervista Berisha, humbja e zgjedhjeve, faturë për kryetarin e PD-s Basha. Kredit e këqia rrezikojnë stabilitetin financiar, arrestohet italiani grabitin 100 milion lek. Ekzekutimi Luj Gjergjit, autori i lames a është familjes, partizanët e ballistit. Gjukata, për vjedhjen në Bankën e Shqipërisë, faji këshillit mbi kqyrës Joj Fullanit. Eusebio Guga, një tatuazh gigant për kombëtaren, intervista Marceli Zhvaste e dhunonte fëmijët e jetimores. Dëmtimet manastiri Mesopotamit rrezikohet kisha e Shënkollit. Gazeta Shqiptare, pranga 12 shqiptarve trafik kokaine me gra e fëmijë, operacioni policisë kush janë të arrestuarit me shtyrë dy femra. Klani italo-shqiptar kishte lidhje me Ndrangetën. Kapot e grupeve lidhnin krushqim me njëri tjetrin për të ruajtur influencën, përdornin edhe të mitur për kamuflim. Ambasadori i Francës fton Canën në rezidencë, mirë se vinin Euro 2016. Chiara Sofia de Biazi tani jam tifoze me Shqiprin. Udhëzimi i mas, 5200 kandidatët për mësues hapat për të punësuar. Kombëtarja ime e Edi Ramës, dritroj mbushtet 34 vjeç si e uroj Rama dhe vizita në shtëpi Spartak Braus. Berisha mes Bashës e Ramës nuk ka asnjë flirt kundër metës. Akuzoi për fshehje pasurie gjykatësi deli pafajshëm, në etan liqa jasi e sola homoseksuali në sken. Masakra e gardistëve, tret akuzuar në gjykatën e lartë, pronarët në Vlorë, emrat dhe problemet me dokumentet. Hotel Dajtin e bleu këshillin mbi kqyrës Jo Ardian Fullani. Shqiptarja.com, burg biznesit, LSI del kundër projektit të qeverisë. Deputetët e LSI-s kritikojnë reformën tatimore. Kadeli, burgu jo fjala e dur për një vend aspirant në BE. Zef Preçi në të gjitha kodet penale që prej kohës së Napoleonit, në shkimin në përpjestim të drejtë me shkeljen. Strasburgu bllokon uljen e çmimeve për pronat. Emrat e 65 nxënësve më të mirë në Tiranë edhe 35 në garë. Sherri për pronën, vllai mbron motrën që llova vet mbi viktimën. Prefekti Radovani bllokon vendimet e Këshillit Bashkiak. Shqipëria mëson 19 kundërshtarët. Turqia i rrëmben biletën Hungarisë. Doktoraturat rihapen kuotat, dokumentet që do të kërkohen për aplikim. Monument, çobaj të ikin kryetarët e degëve që humbën. Gazeta Dita, dilini vetes zot. Ekskluzive Erhard Busek, një intervistë e pazakonte tre këshilla padoreza shqiptarëve nga një austriak i rregjur me politikën dhe Ballkanin. Ustallarët e korrupsionit nuk janë në Shqipëri, ajo që qeveria shqiptare nuk po përpiqet të bëjë. Çfarë note merr strategjia e Ramës për ekonominë dhe rajonin, kriza siriane dhe gabimin që mund të na çojë drejt luftës së tretë botërore. Me pafajsinë e Fullanit u vëluos edhe reforma në drejtësi. Socialistët të përfshirë apo të përdorur. Si mashtronte bankat italiane në Tiranë, nga Kozmaj tek Anastasi, sulmi shënjë torbe fals ndaj nesh. Fundim Gjipali, refugjati Shijakas që u kthye si shef, pensionet e vjetërsia, lista e pagave referuese para 1 janarit 94. Gazeta Tema, justifikimi i gjykatës, fajin nuk e ka Fullani për këshillin mbi kqyrës. SBA kërkon bekimin e Berishës për reformën në drejtësi. CNN, ëndra e madhe e Shqipërisë bëhet realitet me pak ndihmë nga kryeministri. Zbardhet plani vrasjes së kryetares së komunës së Gjakovës, ekzekutori nga Tropoja do merrte 300.000 euro. Editorial nga Merobaze, pse trokasin tek Berisha diplomatët perëndimor. Artan Fuga, pse regjimi komunisti hodhi tek këmbët e Rinis, Hoxhën, Priftin dhe dervishin e fshatit. Politika me vetëm dy parti si tregu me vetëm dy produkte. Rrëfehet vajza bukuroshe e Debiazit, rrëfimi i Fevzos mbi konspiracionin e madh rus kundër Shqipërisë në antena brenda familjes, nga i shkarkuar në hero kombëtar revanshi i ëmbël i Debiazit. Mapo, mjeshtri i mashtrimeve italiani vjedh 1 miliard lek nga banka shqiptare. Rezultati i zgjedhjeve, Berisha mirë apo keq, Basha ka përgjegjësinë e tij, por zgjedhjet ishin të lira. Bandat shqiptare të përfshira në trafikun e refugjatëve nga Siria, mediat franceze Irfan Hysembelliu pranblerjes së Oxer. Çudia nuk vjen më shumë se 3 ditë. Plani për rrëmbimin e Albin Kurtit u hartua në Beograd. Strehimi i padrejtë social, tranzicioni ekonomik në skanerin e tre ekspertëve. Premtimi i Bashës për fshatin do paguhet vetëm taksa e tokës. Gazeta Shqip, gjykata gjen fajtorin për vjedhjen e Thesarit. Pushohet çështja ndaj gjyqtarit Osman Aliu, nuk tregoi pasurinë. Kredit e këqija FMN kompanitë të shpallin falimentin.
Imamët kërcënojnë gjyqtare në sallë, do të vijë rradhajote. Informaliteti qeveria nxjerr defektet e aksionit. Në rrezik 36.000 mësues, dobrushit do t'i mbrojmë. Debiazi, jam shqiptar, nuk e them vetëm prej pasaportës. Vodi 1 miliard lek nga banka, kapet italiani. Porosia 300.000 euro për të vrarë Mimoza Kusarin. Prishtina e përlotur. Gazeta Sot, PD drejtçarje, Sali Berisha kërcënon Lulzim Bashën, lexo humbjen e 21 qershorit, fatura të takon ty, dua analist të plot, kujdes me ish ministrat e mi. Amerikanët injorojnë Lulzim Bashën, i kërkojnë Berishës votat për reformën e drejtësi. Rama Sherr me koordinatorët përplaset me dy ministra për ristrukturimin e PS-s në rrethe. Plas skandalin e qeveri, ish kompania Ilir Beqajt merr 10 milion euro nga buxheti i shtetit, fiton 28 tendera, ministri influencoi pasi shiti aksionet. A shkoi Edi Rama në Çeki për të mbyllur aferën 600 milion eurosh me negociatorin Arben Ahmetaj? Koha jon, çka guvernatori i bankës? Sigurimi nga katastrofat, varka e shpëtimit të shtetit. Irfan Hysembeliu bleu Mak Albania dhe Chateau Linza hotele, turret në Francë. Nishani, emigrantët duhet të votojnë. Shqipëria mund të fitojë Europianin si Greqia në Portugali 2004. Fotoreporteri Nuri Çumani, kryeministri më vodi foton. Panorama Sport, trofeje Debiazi, si e bëm kthesën pas Serbisë, fletet e bija e teknikut italian do bëj tifo për Shqipërinë. Trajneri ka besim të rinovimi, por lë një derë të hapur për klubet italiane. Kuqezin të harbohen në pub, vajza e Elifarës do martohesha me një futbollist. Shqipëria në fazën finale nuk është era e parë. Shqipëria merr pikë në Ungari, shkon e dyta. Skuadra e Redi Jubit kalon dy herë në avantazh, por nuk arrin të siguroj fitoren. Anglezët u kualifikuan adhuruesit e Pitkinit. Italia kualifikon Kroacin, Conte i acaruar me renditjen. Holanda jashtë me turp, Turqia shkon si e treta më e mirë. Arrestohet si se shantazh Valbuenës me video porno. Galianin e në tim abuzoi me blerin e paletës. Mane replik me Debiazin nuk i lëpije maskujt.